Në javët e para të nëntorit më 1443, një sëri prej 5 betejë u luftuan mes ushtrive të perandorisë osmane dhe një kryzate të udhëhequr nga generali legjendar hungar Rezianos Hunyadi për kontrollin e qytetit të Nishit. Përplasjet e përgjakshme ishin pjesë e luftimeve të njohura ndryshe si ekspedita e gjatë, e cila do të arrinte pikun e saj një vit më vonë në betejën e Varnës. Në radhët e ushtrive osmane ishte edhe një birprinc i shqiptar, Gjergj Kastrioti, të cilit turqit në thrisnin Iskander Bey, emër që siç mund ta dini vjen nga turqishtja. Iskander është versioni turk i emrit Aleksandër dhe Bey është titulli që do të thot guvernator. Si një vasal besnik i Osmanëve dhe i konvertuar në Islam, Gjergj kishte reputacionin si komandant ku mund të mbështeteshe pa frikën e dështimit. Sultan Murati i dytë shpërbleu shërbimin e tij besnik duke e bërë Kastriotin e ri guvernator për Turqit në Principatën në Kastriotve. Gjithashtu i dha edhe tituj të tjerë nderues dhe një ndërtoj ishte duke e bërë komandantit e një ushtrije prej 5.000 kalorësish Osman. Sultan Murati u shokua kur mori lajmin që Gjergj Kastrioti së bashku me 300 kalorës bashkëqytetar u zhduken përgjatë natës duke braktisur ushtrinë Osmane në agim të betejës së Nishit, ku dhe këta të fundit u shpartaluan nga Janosh Hunyadi. Përgjatë rrugës së rikthimit në atë dhe, Gjergj e ndjeu që ky veprim i vulosi një fat të vështirë, por ai nuk e mendoi kurrë që ju fut një shtegu i cili do ta bënte Kastriotin një legjendë në të gjithë Ballkanin dhe Perëndimin. Një tmerr për Osmanët, të cilët krijuan me duart e tyre një nga generalet më të mirë të mesjetës dhe një heron në sytë shqiptarëve të pashpresë. Përgjatë rinisë së tij, Gjergj njihej si një djalosh i përulur, me të cilin fati nuk u tregua as pak miqësor, edhe pse babai i tij ishte princi i Kastriotëve. Si një iri, Skënderbeu u rrit në një botë turbullt e cila po ndryshonte. Dobësimi i perandorisë bizantine tkurri territorin e tyre shumë, ku tashmë pjesa e romakëve dikur të fuqishëm, tashmë kishte mbetur vetëm Konstantinopoja, Peloponezi dhe disa ishuj të vegjël në Egje. Kjo gjë la një boshllik të madh fuqie ushtarake në Ballkan, e cila u mbush në fillim nga turqit, pas përfundimit të luftës civile në perandorinë osmane në të cilën triumfoi Mehmeti i parë dhe fuqizimit të mëtejshëm në Adriatik të Republikës së Venedikut. Me fuqizimin e këtyre dy shteteve, sigurisht që do të vinte edhe përplasje ushtarake midis tyre për influencën e tyre në Ballkan. Ashtu si të gjithë fuqitë e tjera të vogla në rajon, fisnikët e krishterë shqiptar luajtën me të dyja kahet në mënyrë që të mbanin pronat dhe qeverisjen e tyre. Një ndër këta fisnik ishte edhe Gjon Kastrioti, i cili për rreth 50 vjet mbajti balancin në situatën politike delikate të rajonit, e cila ndodhi në mesin e influencës së dy fuqive të mëdha ushtarake ashtu edhe ekonomike. Perandorisë Osmane, e cila po zgjerohej dhe fushizohej shpejt, dhe Republikës së pasur të Venedikut. Duke manovruar në oborret e bizantinëve, venedikasve, serbëve dhe turqëve, Gjon Kastrioti e ndryshoi shpesh fen e tij, duke u konvertuar në katolik kur kishte marrëdhënie të mira me Venedikun, në islam kur u bë vasal i Osmanëve dhe në ortodoks kur lidhi aleancë me mbretërinë e Serbisë. Gjon Kastrioti e përsëriti këtë cikël shumë herë në bazë të interesave të tij, duke zbatuar moton e tij: feja është aty ku është edhe shpata. Gjon Kastrioti gjithashtu ra në sy edhe në fushatat ushtarake si lider i ushtarëve të tij arbëror. Ai luftoi përkrah Sultan Bajazitët të parë në vitin 1402 në betejën e Ankaras kundër perandorisë Timuride, ku Osmanët u shpartalluan në fitoren e pikës të Timurit, në të cilën Bajaziti i parë u mor peng dhe u burgos. Do dhije cila solli edhe luftën civile dhe coptimin e përkohshëm të perandorisë osmane. Gjoni u kthye në adheun e tij, por kësaj herë pa Osmanës si aleat, sepse në betejën e Ankaras, Gjoni e theu paktin me turqit, kur Bajazidi tashmë ishte i burgosur i Timurit. Ndërkohë që djemtë e Bajazidit e coptuan perandorinë e Toatit në disa pjesë, duke çuar vendin në luftë civile dhe anarki, Gjoni si udhëheqës strategjik dhe oportunist e shfrytëzoi rastin për të zgjeruar territorin e tij, pranë të pushtimeve të territoreve të pushtuar osmane, martesave diplomatike fisnikërore dhe aleancave strategjike me fisnikët e tjerë në rajon. Në pak kohë dera Kastriotëve kontrollonte një pjesë të madhe të Shqipërisë veriore dhe qendrore. Por ky lloj zgjerimi nuk mund të shpëtonte pa u vënë re. Pas përfundimit të luftës civile osmane, triumfuesi Mehmedi i parë i drejtoi ushtritë e tij përsëri drejt Perëndimit për të rivënë nën kontroll arbërinë.
Në vitin 1415, Gjoni përsëri u bë vasal i Osmanëve dhe që Osmanët të siguronin mirë shpirtin si kastriotëve nuk do u rebelonte, ata i dhanë urdhër që të jepte djemtë e tij si pengje të përkohshëm në oborrin e sultanit. Ndër fëmijët e tij ishte edhe më i vogli, Gjergji. Gjergj Kastrioti si fëmijë i vogël u konvertua në islam dhe u edukua në shkollat ushtarake taktike dhe strategjike të Osmanëve. Në shkollën e famshme ushtarake Endurun, në të cilën edukoheshin fëmijët e fisnikëve dhe të përzgjedhurit në radhët e jenëqerëve në kryeqytetin e perandorisë osmane Edrinen, ose siç njihej në kohën e Bizantit Adrianopol. Gjatë kësaj kohe, Gjergji fitoi edhe pseudonimin e tij Iskander Bey. Pas disa kohësh ku gjendja në Shqipëri në sytë osmanëve duke e shet dhe kastriotët dukeshin më besnik ndaj vullnetit osmanëve, më 1420-ën sultani vendosi që ta rikthente në atë Gjergjin së bashku me vëllezërit e tij. Por në vitin 1423 sultan Murati drejtoi përsëri ushtritë e tij drejt Arbërisë për të shtypur një tjetër rebelim dhe për të rivendosur autoritetin e tij në këtë popull kokëfort ballkanik. Gjon Kastrioti përsëri u mund nga osmanët e fuqishëm dhe u detyrua përsëri të jepte bitë e tij, përfshirë edhe Gjergjin tashmë në moshë adoleshente, si pengje në Edrinë si garanci për besnikërinë e tij. Nga aty Skënderbeu do të shërbente perandorisë osmane me besnikëri të plotë, duke përfshirë në shumë pushtime të shteteve të tjera ballkanike të krishtera si Serbia, Vllahia, Hungaria dhe Bizanti. Madje Skënderbeu mori pjesë në betejë edhe në Anadol apo në lindjen e mesme. Për gjendja në Arbëri nuk ishte e qetë. Në vitin 1428, një luftë e resh përtheu midis osmanëve dhe venedikasve. Në sytë e Gjon Kastriotit dhe prisave të tjerë shqiptar, kjo luftë e ri u dha mundësi të rebeloheshin përsëri kundër pushtuesve turq, me qëllimin që të rimernin përsëri tokat e tyre dhe të fitonin sovranitetin. Por edhe pse babai i tij ishte një nga kokat e rebelimit, Skënderbeu vazhdonte të qëndronte besnik ndaj sultanit. Më 1430-ën, venedikasit u mundën përsëri nga osmanët dhe alatët e tyre shqiptar duhej të mbronin veten tashmë. Sultan Murati i dytë, gjendosur nga rebelimi i princave shqiptar dhe përkrahjen e tyre ndaj venedikasve, ju kthye Arbërisë me një ushtri të madhe, duke e shtypur fuqishëm këtë rebelim. Por kësaj herë sultani u përpoq të shtypte një herë mirë fisnikët shqiptar, të cilët ishin rebeluar dhe e kishin tradhuar vazhdimisht. Sipas dokumenteve osmane, në vitet 1432-33, tokat e princave shqiptar u cëptuan në rreth 335 timare. Timare të cilat ju dhuruan apo ju lan të menaxhoheshin një minoritetit të caktuar që e kishin vërtetuar besnikërinë e tyre dhe disa spahinjve kryesorë si shpërblim për shërbimet e tyre ushtarake. Gjysma timareve shqiptare ju dhuruan lordëve dhe oficerëve osman, me që thuaj se të gjithëve fisnikëve shqiptar ju rëmbyen pronat si ndoshkim për rebelimet e tyre. Por disa fisnik shqiptar u lejuan të mbanin disa prona, por vetëm një pjesë shumë të vogël të tyre në krahasim me çka kishin më parë. Gjon Kastriotit veçanërisht ju morën shumica tokave të rëndësishme, duke i lënë në prëndësi vetëm fshatra malësor pa burime ujë, toka të cilat nuk kishin prodhime bujësore. Por nuk kishte vetëm kaq, me zëvendësimin e princave shqiptar me qeverisës turq, erdhën taksa më të rënda dhe ligje të reja. Një ndër të cilat ishte dhe urdhëri që çdo familje krishtere duhet të jepte një nga fëmijët e tyre djem për trupat jenëqere nga ku do konvertoheshin në islam. Jo për të habitur, shqiptarët u hodhën përsëri në kryengritje, kësaj herë të hapur, pa ndime në asnjë shtetje të madhë. Por përsëri Skënderbeu vazhdonte të qëndronte besnik ndaj osmanëve, edhe pse merrte thirrje shpesh nga Arbëria për t'u bashkuar revoltës, e cila kësaj herë zgjati për 4 vjet. Me kalimin e kohës së rebelimit, babai i tij Gjoni u mund përsëri dhe kësaj herë përfundimisht, një humbje e cilej kushtoi gjithçka zotronte, duke vdekur si njëri i varfër dhe i thyer. Gjon Kastrioti vdiq më 1437, një vit pas rebelimit të fundit, të cilin udhëhoqi Gjergj Arianiti. Me vdekjen e babait të tij, filloi dhe krisja e besnikërisë së Skënderbeut ndaj sultanit. Për shërbimet e tij besnike, Skënderbeu priste nga sultani që t'ju jepnin tokat e babait të tij, të paktën shumica atyre. Dhe pas një bashkëpizedimi me vetë sultanin, ati u dha vetëm një timar me vetëm dy fshatra. I pakënaqur, ai kërkonte shpesh nga sultani për tokat e kastriotëve, gjë e cila u refuzua po ai shpesh. Skënderbeu, kulmin e karrierës së tij ushtarake me ushtritë osmane, arriti kur u caktua si guvernator në Sanxhakun e Dibrës në vitin 1440. Por përsëri Skënderbeu mbeti i pakënaqur. Ai ndjente që arritjet e tij ushtarake meritonin më shumë kompensim, dhe kuptueshëm ai ndjente që po i mohohej e drejta e tij e lindjes, pra trashëgimia e babait të tij. Ishte rreth kësaj kohe që Skënderbeu komplotoi për një rebelim të tij.
Kongresia Skënderbeut erdhi në formën e një kryzate gjigante ushtarake anti-osmane. Të alarmuar nga avancimi i shpejtë turqëve në Ballkan, Papa Eugeni IV mblodhi të gjithë fuqitë katolike të Evropës për të formuar një lidhje të shenjtë në mënyrë që të përzenin osmanët një herë e mirë nga Europa. Kryzata e Varnës në tetor të vitit 1443 filloi shpejt lëvizjen pasi u formulua, dhe betejë atyre pari ishte qyteti i Nishit, i cili kontrollohej nga osmanët, dhe me vonesën e përforcimeve, Nishi ra në duart e kryzatës të udhëhequr nga Janosh Hunjadi. Turqit u kapën totalisht në befasi. Murati i dytë mblodhi shpejt një ushtri të madhe nga gjithë Ballkani, ku përfshi edhe Skënderbeu bashkë me kalorësit e tij. Dy ushtri osmane nxituan shpejt në malet Ballkan për të ngadalësuar ushtrinë e krishterë, e cila ishte nën udhëheqjen e komandantit të madh hungarez Janosh Hunjadit. Kryqëtarët arritën të shtypnin tre ushtri osmane përpara se Sultan Murati i dytë të urdhëronte të tërheqin e thellë në territorin turk. Gjatë masakrës së Hunjadit dhe gjendjes në panik të ushtrive turke, Skënderbeu shfrytëzoi rastin dhe i braktisi gota të fundit me rreth 300 kalorës të tjerë shqiptar, por jo para se të detyronte një sekretar të lartë osman që të falsifikonte një letër nga sultani, të cilin Skënderbeu e vrau pasi mori letrën me vulën perandorake osmane. Skënderbeu arriti në Kruj në 28 nëntor 1443 dhe i dorëzoi letrën e falsifikuar guvernatorit të Krujës, në të cilën urdhërohej që qyteti të jepi gjergj Kastriotit. Duke menduar që letra ishte një urdhër direkt nga sultani, guvernatori i Krujës Hasan Beu ia dorëzoi qytetin Skënderbeut pa luftë. Sapo forca turke u larguan nga qyteti, Skënderbeu mblodhi popullin në Kruj dhe lajmëroi qëllimet e tij rebele. Më pas ai u konvertua përsëri në krishterim dhe mblodhi ushtrinë krotane për të siguruar territorin. Në pak kohë ai pushtoi disa kështjella të afërta, si ajo e Modricës, Stelushit, Prezës, Kasharit dhe kështjellën e madhe të Sevigradit. Me kalimin e muajve, Skënderbeu bëri thirrje për mbledhje të gjithë fisnikëve shqiptar, të cilët po jetonin thuajse si fshatar të thjesht pas marrjes së pronave nga sultani si ndëshkim për rebelimet e tyre. Shumë nga princa shqiptar ju përgjigjen thirrjes së Kastriotit dhe u mblodhën në Lezhë më 2 mars 1444. Në këtë lidhje, fisnikëria shqiptare ra dakord për formimin e lidhjes së Lezhës, ku të gjithë princa shqiptar si Muzakat, Dukagjinët, Zahariat, Topiajt, Balshajt e të tjerë do t'u bashkonin në një flamur, ato të Kastriotit. Në këtë lidhje madje u bashkua dhe princi Malazezi Zetas Cernoviqi. Pikërisht kjo datë do të formonte për herë të parë në histori një shtet të mirë fill shqiptar. Princa shqiptar, disa nga halli dhe disa nga zori, e ulën kryenësinë e tyre, e cila ishte kjo kokëfërsi që u humbi pronat, dhe vendosin që Gjergj Kastrioti të bëhej udhëheqësi i lidhjes dhe më vonë mori edhe titullin si Lordi i Arbërisë. Me lidhjen e Lezhës dhe themelimin e shtetit arbëror, Skënderbeu arriti të formonte një ushtri për 15.000 trupash nga gjithë Arbëria, të cilët do i nevojiteshin shumë shpejt. Pasi Sultan Murati mori vesh që shqiptarët ishin bashkuar në një flamur, ai i propozoi Skënderbeu që t'u bënte vasal i osmanëve, gjë të cilën Gjergji e refuzoi. Në verën në vitit 1444, Murati i dytë dërgoi një ushtri të madhe drejt Shqipërisë për të shtypur përsëri rebelimin e ri të shqiptarëve. Skënderbeu parashikoi mjaft mirë pikën nga ku do u fusin turqit në territorin e tij dhe pozicionoi ushtrinë e tij në fushën e Torvjollit, terren në të cilën Skënderbeu shpresonte se ushtria shqiptare do të kishte një avantazh taktik. Fusha e ngushtë e Torvjollit ishte mbuluar në dy krahët me pyje të dendura, por jo të pakalueshme. Pjesa nga ku u pozicionua Skënderbeu ishte një nga kufit e fushës ku fillonte një kodër e pirrot nga ku mund të vëzhgoheshin le trupa turke, ndërkohë që kodra ishte rrethuar nga malet. Kjo taktik do i detyronte turqit të sulmonin vetëm përballë, duke mos i dhënë asnjë shans për sulm surpriz. Nga aty Skënderbeu priti derisa turqit u pozicionua në krahun tjetër të fushës në kodrën përballë ushtrisë arbërore. Në krye të ushtrisë osmane prej 25.000 trupash ishte Ali Pasha, një nga generalet më të respektuar në radhët të osmanëve. Me rënien e natës, të dyja ushtrit dërgonin çeta të vogla kalorësisht për të gasmuar dhe spionuar njëra tjetrën. Një pjesë e ushtarëve turq avancoi pak më parë se pjesa tjetër dhe filloi duke ofenduar në drejtim të shqiptarëve, në mënyrë që të dilnin sa më shumë burra për t'i futur në kurth. Por Skënderbeu i njifte mjaft mirë këto hile dhe me zgjuarësi ndaloi ushtarët e tij për të shkuar dhe ballafaquar me turqit gacmues. Në kampin osman, gjendja ishte festive, trupa darkuan mirë duke qeshur e gëzuar pa asnjë lloj meraku, sepse prisin një fitore të lehtë mëngjesin e ardhshëm kundër rebelëve shqiptar, të cilët ishin të keq ushqyer dhe jo të armatosur mirë si ata. Në krahun tjetër, Skënderbeu urdhëroi trimat e tij të pushtonin mirë, duke e ditur që të nesërmen i prisin një ditë e gjatë dhe betejë e lodhshme. Më 29 qershor 1444, pak para agimit, të dyja ushtrit filluan përgatitjen. Ushtria e Skënderbeut përbëhej nga 15.000 burra, 8.000 kalorës dhe 7.000 komsor. Skënderbeu vendosi 9.000 ushtar në vijën e parë të sulmit, dhe nga eksperienca e tij ushtarake në radhët osmanëve, ai e ndau vijën e parë të frontit në tre grupe në formën e një harku.
Kjo gjë do ta bënte të vështirë për osmanët që ta rrethonin ushtrinë e tij. Dhe për më tepër, kjo gjë do ta tërhiqte ushtrinë turke të sulmonte thellë, duke i dhënë mundësi ushtrisë së tij të sulmonte nga tre anët, para majtas dhe djathtas. Krahët e majtë dhe të djathtë kishin një përzierje mes kalorësve dhe komësorëve, ndërkohë që qendra e cila do të udhëhiqej nga vetë Skënderbeu përbëhej nga shigjetar dhe komësorë. Për Skënderbeu, qëllimisht e la krahun e djathtë më të dobët në mënyrë që të tërhiqte turqit të përqendroheshin dhe të sulmonin këtë krah të ushtrisë e cila dukej më e dobët. Ndërkohë që 3000 ushtarë të tjerë u lan pas vijës së parë si rezervë për të shfrytzuar rastin e sulmit apo si mbështetje nëse ndonjë nga rreshtat do të pasonte thyerje. Ndërkohë Ali Pasha rrashtoi ushtrinë e tij për 25000 ushtarësh në rrashtim standard të ndarë në 3 rreshta. Në vijën e parë shndronte kalorësia e lehtë të njohur si Akanxhit, të cilët njiheshin si më sypatrembur dhe u përplasnin me ushtrinë kundërshtare me fushi brutale. Detyra e tyre ishte ta gacmonin ushtrinë arbërore duke lodhur fizikisht që t'i ulin moralin, duke gjuajtur shpesh val shigjetash drejt tyre. Via dytë përbëhej nga spahinj ose kalorës të armatosur rënd dhe këmbësorët e famshëm Jeniçer, të cilët merreshin me dorën në fundit të luftimit, duke u futur thellë në radhët e armiqjeve të lodhur dhe për të dhënë goditën përfundimtare vdekjeprurse. Dhe rreshti i tretë përbëhej nga rezerva të përzierë në rast nevoje të përfshirjes në betejë. Ndërsa Ali Pasha qëndronte në qendër të Jeniçerëve në rreshtin e dytë, përdorimi i artillerive të rënda nuk përmendet në burime, ndoshta sepse ishte shumë e vështirë dhe e lodhshme të merreshin topa në terrenet e thyera të Shqipërisë malore, por edhe ndoshta sepse osmanët prisnin një betejë dhe fitore të shpejtë kundër shqiptarëve. Lëvizën hapse e bërë Skënderbeu. Ai e uli nga kodra në fush formacionin e tij harkor dhe qëllimisht e vuri veten në një disavantazh të kamufluar për të tërhequr trupat turke të zbrisin nga kodra kampit të tyre dhe të sulmonin. Ali Pasha u përgjigj duke urdhëruar kalorësit e tij Akanxhin të sulmonin shqiptarët në mënyrë që të mos i lënte të avanconin më para dhe ndërkohë të përgatiste rreshtin e dytë për goditjen finale. Kalorësit Akanxhin u nisën përpara me shpejtësi dhe u ballafaquan me shigjeta zjarri nga harëkëtarët shqiptar. Përpara se kalorësit armiq të arrinin harëkëtarët, Skënderbeu dha urdhër që kalorësit shqiptar të dilnin përpara në mënyrë që harëkëtarët të tërhiqeshin. Sulmi kalorësve turq nuk pati sukses dhe në përleshin e zjatur atyre u mbaruan harqet dhe disa u vranë. Me kalimin e luftimeve, ata filluan të tërhiqeshin ngadalë, duke ju afruar rreshtit të dytë të ushtrisë osmane. Skënderbeu, i cili ishte mjaft i familiarizuar me taktikat osmane, urdhëroi që ushtarët e tij mos i ndiqnin armiqt dhe të tërhiqeshin. Pasi tërhiqja e Akanxhinjve ishte kamuflim në mënyrë që t'i tërhiqnin ushtarët e Skënderbeut sa më thellë në anën turke dhe t'i shkëpusnin nga pjesa tjetër e ushtrisë së tij. Kur e pa këtë veprim, Ali Pasha u detyrua të nxirrte në betejë rreshtin e dytë të ushtrisë kur pa që luftëtarët shqiptar po qëndronin në pritje. Pluhuri u ngrit në ajër, duke mbuluar pjesën më të madhe të fushës prej marshimit të kalorësisë elitare turke dhe forcave jeniçere. Ndërkohë që ju afroheshin formacionit harkor të shqiptarëve, turqit u afruan në mënyrë jo të barabartë, sepse një pjesa osmanëve sulmoi në fillim krahun e djathtë pak para se pjesa tjetër e ushtrisë të sulmonte qendrën dhe të majtën e ushtrisë shqiptare. Sulmi i tyre i plotë sinonte shpartallimin e krahut të djathtë me shpejtësinë në mënyrë që të sulmonin nga krahët. Me krahun e djathtë të dobësuar qëllimisht në mënyrë që të tërhiqet sa më shumë armiqt për të sulmuar, Skënderbeu shpresonte që ekrat të mbatnin mjaftueshëm gjatë në mënyrë që të vinte në funksion planin e tij të vërtetë. Sigurisht që kjo gjë në teori ishte më lehtë se në praktikë, pasi krahu i djathtë ndiu sulmin shokues të osmanëve. Për pak kohë, betejë qëndroi në barazi të plotë, me trupa shqiptar më të pak në numër që mbanin radhët trimërisht duke çuar betejën në balancim të plotë. Gjatë natës së kaluar, Skënderbeu dërgoi rreth 3000 kalorës të fshiheshin në pyllin e dendur në krahun e djathtë të ushtrisë së tij dhe fal dendosisë spyjore ata nuk mund të shiheshin nga osmanët. Pavarësisht se krahu i djathtë i shqiptarëve po vuante, Skënderbeu nuk u dha sinjal ushtarëve të fshehur që të sulmonin, pavarësisht se oficerët e tij i bënë thirrje që të jepte sinjalin e sulmit të befasishëm. Por kryekomandanti shqiptar e kuptoi që ai sulm do t'i jepte vetëm avantazh të përkohshëm dhe vetëm sa do balanconte përleshjen. Dhe kështu elementi surprizë do humbiste, sepse Ali Pasha do të nxirrte në betejë rreshtin e tij të tretë rezervë dhe betejë do të kalonte përsëri në favor të osmanëve. Skënderbeu dinte këtë gjë mjaft mirë, dhe djatha ushtrisë së tij duhet të luftonte fuqishëm dhe të përballonte sulmin e ashpër osman. Shqiptarët kokfort nuk bën prapa dhe Ali Pasha pa që shumë ushtarë të tij po vriteshin, duke parë mundësinë për goditjen finale ndaj shqiptarëve tashmë të lodhur, sidomos o krahut të djathtë. Komandanti osman dha urdhërin që Skënderbeu po priste me padurim. Rreshti i tretë ushtrisë osmane u fut në betejë dhe sulmi i tyre u përqendrua në krahun e djathtë të dobësuar të shqiptarëve. Dhe më në fund, momenti që Skënderbeu priste erdhi. Në momentin që e gjithë ushtria Ali Pashës u përqendrua në betejë dhe u vendose gjitha në luftim, gjenerali shqiptarëve lëshoi sinjalin për të zbatuar kurthin e tij. Me rënjen e bririt sinjalizues, kalorësit e fshehur nxituan të bashkoheshin betejës. Të kapur në befasi, e majtë osmane u dërmuan nga goditja surprizë.
por Ali Pasha reagoi me një herë duke dërguar disa nga jeniqerët e tij nga qendra në të majtë që të stabilizonte krahun e majtë të mbetur. Edhe pse po sulmoheshin nga dy krahët, ushtarët e Litar Osman arritën të stabilizonin krahun e tyre të majtë duke vrarë shumë ushtar shqiptar. Rezerva e fundit osmane u përshëndrua në qendër, por kjo gjë nuk mjaftoi, sepse largimi nga qendra e jeniqerëve të fuqishëm i holloi rreshtat turke dhe shqiptarët arritin të thyenin qendrën turke. Duke reaguar shpejt, Skënderbeu përdori rezervat e tij të fundit për të çarë përfundimisht rreshtin qendror të turqëve. Në pamundësi për të formuar rreshtin e tyre qendror, disa nga ushtarët osmanë u friksuan dhe u larguan prej frikës së rrethimit. Duke shfrytzuar rastin, e majta dhe e djatha shqiptare vazhdojnë ngushtimin ndaj tyre, tashmë me synimin për të vrarë sa më shumë. Të rrethuar nga të tre krahët, jeniqerët dyfishuan mundin dhe luftimin e tyre për të stabilizuar pjesën e mbetur të ushtrisë, e cila tashmë mori rolin e luftës përmbietese dhe jo përfitore. Por edhe këto luftëtar elitar nuk mundën të bënin dot gjë sepse në pak kohë ushtria osmane thuajse u rrethua tëra dhe një masakër e vërtet filloi nga shqiptarët e jetur për liri. Disa arritën të arratiseshin, por rreshti i parë i turqëve u azjasua totalisht dhe vetëm 300 turq mbetën në fund të betejës. Në kaos total, Ali Pasha me disa nga jeniqerët e tij arritën të dilin nga i rrethim thuajse total dhe u arratisën. Në fund të ditës, ushtria osmane sipas dokumentave humbi nga 10.000 në 22.000 ushtar dhe diku rreth 2.000 të tillë u kapën rob, ndërsa humbjet e arbërve numëroheshin nga 700 deri në 4.000 trupa. Pasi morën çfarëdo lloj plaçke lufte që mundën nga kampi turk dhe të vrarët, Skënderbeu i udhëhoqi trupat e tij në drejtim të krujës si triumfator. Ai e dinte mjaft mirë që osmanët do të ktheheshin. Gjergj Kastrioti mori një shtek të gjatë dhe të vërshirë për të lartësuar emrin e tij si Skënderbeu. Për ëndra e tij, për një arbëri të bashkuar dhe të pavarur, kishte akoma shumë rrugë për të bërë.